Isso é para uma vida para aquilo, hein, bruh? Kujeni do sta mirë se veni në të bëfës një bi. Unë jam e ndriti. Je, që është pasat edhe vetë se unë jam gjibi gjabi gjibi gji. Masë më gjuj, se më të bojnë të rënë. Kështu se djemë jam këtu me Metsin edhe e Bushin. Edhe kena me marë Viktor Ushin. Kësë metë për të shtimi e binë dhondër. A që është tu ebë? Eve, eve. Eve, që gjizelja. A, na. Hajde, djema, a jeni goti. A do një të qesë ta qëtu? Ja, e këshim shku Grisi, ma mirë. Hajde. Grisi, a grow. Djem, u këthujem pas 4 ditës ose 5 ditës ose 6, le të themi, me video me Fortnite. Super ndritja ty. Mujri, video të reja. Mujri, video të ri. Urimi vitiri. Ha, ha, hi, hi. Më sarnoj një djem, e dini që unë e kom qef me red like në shumë. Kështu që... Jam të fitru për momentin visi ju ka lëzaj kur t'bin tokë, qështë dëni me red like-in? Red like-a për gjën vika? Po, për gjën i vikin. A për qëhet nasa bëtë, a për din gjo? Qa për thujnë? Pelç, po, po. Nasën me veti. Qështë të kom aqelë parashutën? Tre persona i kom për mas. Ebi dhe me cushi. E kom qelë parashutën shumë herët. Qëkajt e shkje shpija, ma mirë. A ka njerëz, a di një gjuhë? Po, valla, paska, një ekipe kë pasket. A të easy. Easy peasy, një më të squeezy. Hajde, ndriti, janë i stu me bo loot. Që një unë i përkaktu. Oh, my favorite gun in the game. E blue pump. Kalzoni që ndriti ka gjithë blue pump. E nuk vënuhet vjen. Edhe, ku gjithë më bërë? E ta shabojma. Oh my god. Oh my god, bro, what is this loot? E mira e keq. Shumë i fort, mëre. Shumë i fort. Bat ki veç më supni, nëse doni me sulmu, veç të regoni ku. Okej, bat se në gjitha një bolt purple. Që do të thot epic. Po vi. Opa, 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 te shofim armiku, a është knena. E për është ka dole. Armiku... Qa qe, e po ka tjeno, ka tjeno. Pikajt. Qa tje, qa te e kiri së e shkoj. Jo be ndrit jesht. Më së mbet. Qa tjen... A vesh e ndrit? Jo. Më jem të bëllu. Qërre që të sej? Hes më rrën një mam? Ja, pra. E të gjyë dy vina. Nok! Kullën të gjyë? Qa, ka vjen? Nuk, hajde ndret. Nuk, shkun. Hajde, mesi pështë muaj nësë më kësh. E kam një 25 shield për njonin. Hajde, hajde. Njërë, e ndret, mos u qartë që ka shumë i vro njerëzit. Se të një e në të këshyrë. Zbo me po tonë këtë masakër. Ska pas, vetë për lypin. Vesh në marë që të shutë granë, bati shkaltër. Uff, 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 mu ka mush inventori i purple, bis. Miro, e kem pastru këtë ven. Ej, blue pump, skarel, edhe blue snipe. Kur ka ndodhë kjo historinë e Fortnite-it? Full gear jam. Full gear jam. Vetëm po me nevojitit edhe një SMG. Ose le të themi ca shield. Mirë dita u lodhë, ta kini armë që të me përshpi. Jo, jo, ju. Kone për shpi. Kontrola. Qesta, kone për shpi. O mu duat të mbish. Se këtë shë këmboni, ja? O mu këtë shpi. Por nuk e diti aj se. Endriti është aty. Opa, luajmë topa. Hej, vë shield edhe energji, ku gjë tjetër? Po, që ka u bëhë kështu mëre? Si për vitria si qenë shonë. Meteora. Oh, hello qesti bukur, si pralon? A je uritur? Po të japen diti ty ca buk tu. Hajde, ku shë të një blue bolt? Mund të gjeni vetëm të ndrit Max TV. Për me a? Po, valoj. Pse kur të kom rajton e ty jeb? Kur të kom... E, bravo, ja ki qëllu. E regulojmë shpinen.
Atë banë me piku është më bëllë të drita marë. Motherfucker, bua e arë. Zdi këtu. E ki të kjo këtu që është sikur kur ti martoj nusët. A ba den? A do në t'i kush gjelbër të e arë. A, e kam purple, skarel. Dona, kam që punë të gjelbër. Na, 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 hajde në mërështu t'ju shonë njerë o vlazët e mi. Kaj, Johnny V ka e nabu. Ku ke qaj o ndret, bolë. Qa, që, a përshatuj, që që shokar rinë. Sikur lusk. Ku ka e pret ebin. Pashtu, pashtu, pashtu. E, bratski, hajde një heal që si, 7 leqa që. A pita e ndret galonë dhe të reja. Uup, ja. Një SMG po më vynë, kësi, që është. Që gjun shpeta? Po, asi. Që, që e koj ki SMG-n, që e asë. Ja, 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 një tjetër. Një tjetër ma së rrësë më sekër. Ashtë ma e vogële aja. Duhet me pasë të dika. Unë e lash një që atje. Ku? Qfarë o ku? E qelbër. Please, give me shield. Që e qeta? Unë e kom marrë shield, ti kësha jep 2 kom? A, më jep 2 bat. Po 2 kom, ta shë ti e gjete e shield. Po, a bo... Ti kom rezervë dhe tu. E tëna une që më bo, a bo një me të jep. Hajt, hajt, moj, moj. Moj bat. A do një, a do një. Jo, jo, moj, moj. E shu t'gojnë i gjelbërt, pëse ja, me marrë këtë taktikallin milion që to. Tjetërin. Bat, merë ti taktikallin se... Taktik... pumpi është për ku shko aim. A më kapëtan? Po unë e pak parë me pumpi kom... Ma punoj zotnia! E se t'mere, mere, mere. Jo, jo, e kom pëtas. Taktikalli është për ata njerës që nuk e lujnë, adin kështu jam fillestar. Valla, unë e pak parë i kom qanë me qësi. T'ka të zëj, me bu me tarë, me buat push, me taktikall ti i hanë. A me pump e ki pak ma shtirë, t'ka të zëj drejt. I know, se ma i shpejt është, po s'ka të qështë qatë Hate mere, a fole për shirë gade mere. Yes, my friend from Germania, Italia, so le portu ti sonë famiona prada Vespucci, Armani, Gucci, Versace, Manjasia, se këpace pa i dhace Dolce Gabbana, Versace, etje, etje. So le ola të fol. So vështire kam, pa që li vretun ket la. So vështire kam, pa që zotën bat. Me qel vet, ket la. E qeli la me nej. Me te. Tak pas... Okay. Ves ta sho. Mashtri, mashtri. Mjeshtër i mashtri i me ve. Tup. A t'kopja? Tak, ta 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 mata. Nuk ma një për kërkon hiq. O e bi është një biq. Edhe e bi është snic. Shaolin. Sku, sku, ska. Opa, opa, luajm topa, e hop një anej, e hop një knej. Përshëndet jemi shëndëruar, si shpo e shikojmë edhe vetë tani. Një meteor, sapora, nga qjelli. A dhe këtë sol të kontrolojmë. Kanë kena përpara. Një ko njerës të bacë aty ma përpara se na. Pa e së mandar me ndje që në shku që tu bë, a po. Ej, rethi ko morë ka na. Hajde, hajde, shkojmë të kontrolojmë, hajde. Kanë be? Rethi ka nga ka morë, që si rethi ka rësë pas nga ponë, Fortnite. Woohoo! Dosta që ju pëlqejmë videot me Fortnite. Vazhdojmë për natë. Për natë me qepa një kini. Like, like, like. Opa, për pak është të jajk energjin vjetit. Hello, I wanna play some football. Rani me Bayern një koka të lujtë bas. Kërsh? Rolli, me Bayernin. Rematch, rematch e pas kanë sot. Ndesha e këthivit e që nuk ka të lujt. A dhe lujnë e ndret. Jo, jo. A ti që me off goal, ka animacion. Po e di. Goal, pështiju dhe rrëma. Goal. Ej, shtu pas ka pas persona të armatosur dhe në dhëmp. 300 hekra, big shield. Are you shitting me? Ua krejt me bumbat becinit me krejt se po shpërlojnë pare tash krejt du t'mi pshis krejt. Mirë rrëftin aje. Sish, të thash edhe ty. Kolegu im, i luftës. Do i prishi këtë autobus, do i prishi, do i bëjt lëm.
sacrë të për sekra e. Kush më ka lënë këtë kartë? Pak më. Parkingi njero, se kam paguis. Dilla ma i gjetën atë video, ha. Ja, vishtë njo. Qetra prank. Vetëm njo. Qetra 22 vejta e. Prej është e kitë zastov. Qetra 22. Veç edhe 7 mëje. Qetash. Që ka që dishtë shprejta. Opa. Së pëm pëlqen. Ja nisi logi, 500 logi. I have lag. Oh, yeah, baby. Në 50 shield, kush e don që tu e ko? Me, I don't have. Mere ti me qki. O, ndre që o lag. Ndre që se t'ho. I think it fixed. Ha! A që ti kush pluve, ha? Ebi. Yep. Eb, mos më shtjerë të tërë të pijë. Ebi, ishte të kontestuar limitit të ti të luftës dhe me dojë që du 13 veta gjallë. This is the easiest win on my life, bro. No, no. 2 minuta ma vanë. Umnak. Që një pështë është të? Are you shitting me? Mëte, easy peasy. E një ka? A një pështë? Po, vështë një është. A të shpër ndimin. A të tjerë tja shuk. Lem tja mes, një me snipe. Qash të ba abiti ti, abiti, del gjuj. Mëte komando. Bravo, së është e kumë lidhë në ekstra. Uuu, që ako kyk, a dhe ndrejt gold snipe ki. O, lema gold snipe, lema bac. A, vala, që... Që luti që shpo bjen. Ku me të luti që tina. Që që këtu dy qok quga i pas kam poza. A ta marrë që qok qok? Unë në vene marrë bac, se kjo të mush edhe energji, të mush edhe asi. Apo ani, pe maru na, bon. Po, mërë, mërë. Ej, mërë ti kush mini shieldat, bre? Na e, për në luft. Danke shyn. Me t'ket as, pe mërë kur kush, ha? Sa kome? Në i kom dy me veti, vlo. Po, ani mërë në një është të. Që edhe që ato mërë? Se? Dima, o dima. E kom kep mut, bre. Po, e ki dy me t'kita, më nëshme që edhe një. Luti është insane, por aksioni nuk është në vendin e duer. Por prap se prap, do e marrin fiturin me knaqësi. A, Milo, tre mojtë. Vecë edhe një tek pluma mi ja për shotgunën dhe tonë në dekun. A, vecë edhe shash për dvina. Sen? I need to kill someone with AVP, LHB, my name is Dimitri. Së vështire ka... Pa, më dojë, kas ljarë gjeshke, më gjuke me shotgunën, 4 HP mi eke. Unë e pingotit e qëtë kërë e rëkja i ki kote. Unë e vesh me dit me bo këto, bre. Aba bau, ame bob ndërtu e si tram tam tam. Zdip se jargjohë e sto vuca. Pa pasur nevoj. Vesh me dit unë e me ndërtu mirë dhe kur me bo edit. So kur shku me di me bo edit, bur. Me bo edit tash, për shemblë. Me grëbës. Po, edhe? Edhe banja vesh një onë. Më trësë. Moj trës, vish me një. Qa, personi të tiltet aty e merë një shut, por del huq. Dy veta në tiltet, apo të një mi bu push? Ooooooo, në një pasta gjuhë. Ja, ola veç ato të modin e kom. Përdere. Ajt përdere. Fajnëm. Pila shpejt! Eksirater! Shpije! E, nuk ka, Ja, edhe është plumë në bëth. Një dëshkim. Sorry, diqa ty? Një dëshkim. Kështë sekunda, a muj me mbrimë. Kuku. Kështë të roa push, hajde ju bojmë push. Ju japim presion. Nuk din qka me bu. Qaj? Nëp, kuka. Po, pedi. Hajde, Endrit Maps TV, it's time to show your skills. Your skills. Dhe qka do ale ndrit? A të rëzaj këtë pësht. Qaj? Ku është? Lema, qëto mës më mëtë, eb! O, dikur që kam gjumë tjetër, ej! Eb, qëto së gëtën më më mëtë! E, dikur që kam gjumë, e? Ku është? Ndojt, ej! Qe, pëshë onet, 214 me këse. Nok! Dhe qka dojt e se ndojt njerë, zëtë njerë.
Pishë së të nga ti kena ndret rujo, dëj janë. E ndrit i bën po shvet. E nuk ka. Bas ki veç ka dole e. O që njëre. O. Sa mërë së kaj qëtë që ka bëhë të vlo me kitë loj. Jam shumë low e. Me se po majrë një me të ketë. I kena mytë shkoj. Qeko, tuk si ne. Push është në të. E roka. Lag. E myta, lag. Me se po majrë një me të ketë. Prit mësoj edhe t'i kushtu. Quk jem përdoj. Se ka mytë i rekt. I ku mytë. Pota lag ej, pota shumë ekzemping. A ki t'i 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 mëre, qëre dropi. Jam duke unë bushur me qukë. A kam pas mini shilda. Kom pluma, 6 pluma për snipe i kom. A po me ep. I gjujta. Që mërë me t'kitat, mërë. Së nëm t'i mojt mini shilda. E, dropi mini shilda t'ikush, dropi do. Tërë e më një kam. Sko më në mua. Ku mërë vla në zet sopa më doko t'i, jo zet sopa. Raketa? Që apë dë, mesi. Kombre? Shpak se, shtu një plume ku myti kara lukit. Që të rrash galdën e ki? A, që si mikro, a? Po, e, ka nejka ta. A, zove? Edhe një plume. Që dhe raketa të jetë? E, që për mas! Ku? Që? Hadën reft ti. A monesh. E, noka? Dhe drejt, hadën reft. A, po dhe tira? Tordëm. Se po ma vjedh bre killin bre. Pa ju, pa ju. Ku, pa le bre bur. Ate se veshe dhe dykjena. Ku, tjetër kosh është, pasha zë. Aj, po s'bat, s'ju thira me mnimu vla. Lem një vla i mesën e. Dë vjetë në kanë metë. Kish dek, po ku jene u vla, pësë s'po jene. Dro ma dëshil dikush. Heq. Se s'po na thirë. Që pe marrë në trupin qëto. Shoj. Sta dy u në du mi mytë, e di ku janë. Veç ka dole, ndër më së gotë. Heq, u në du mi mytë. Video jeme, porta jeme. Pishe one, për më sajtë. Sa vështile kam. Me ebin mu marru në vesh. Qikur t'ma nukin jem. Ep, qikur i ki majt as mëre? O, tjetër është taj. Qikur që t'ma prish pi... Bac, gjujq ashtu, vesh gjujq ashtu, bac. A ka mundësi? Kur që tjetër ndër i dispolit piteje, vesh me gjujq ashtu. Amaneti, zotit, vesh gjujq! E, gjoj që ashtu! GG! Baaa! Pse? Qa me zoli! Hit s'ko me zoli! Hit s'ko me shit kët video! Ja po baje këvar! Dja, ma më rëmet që ka pëllqin që kët video, që shpesheni edhe vet! Sa ki like i jeb? Shta! Njo ta kom vjen! Sa i ki o bur? 6 kila, unë e 5, 11... 3! 3! 7 i ka! E qa pëllu 6, 5, atin me numru vla! 7 kila, 5 në 12, 15 kila të më bashkë. Ma mërme që ka pëllqyri që këtë video, shimë i dinashmë në që se këni qef, për t'ju ka të zi që shdo një me rej lojkin. Vish përgadit, vish pak që shto, për t'i lash. I gonna stand on the drum of the gods that you're talking, they're moving like zombies. Trust in nobody. I get a lover, but I said I love her cause I was so gone to Molly. Yeah, sorry, not sorry. Roll a beat to the party. Only Uber.